Agonia merr fund, më në fund Ministria e Shëndetësisë jep dritën jeshile për basketbolin për të zhvilluar aktivitetet e saj. Për të zhvilluar një intervistë për basketbolin, kemi të ftuar trajnerin e kombëtares shqiptare, zotin Afrim Bilali. Zoti Bilali, përshëndetje. Përshëndetje. Më në fund do të filloni përgatitjet me ekipin kombëtar, një pritje e gjatë. Si keni pritur këtë lajm të shkëlqyer, do thoja, për komunitetin e basketbolit? Kemi 11 muaj që e presim këtë lajm të lumtur, shoqëri i Zotit, po më në fund u hap edhe shpresojmë të më thonë që mos ketë më akur një mbyllje tjetër. Do të thonë se realisht ka qenë një mbyllje për rekord Guinness. Sa i vështirë do jetë rikthimi për basketbolistët pasi një kohë gjatë pa aktivitet, bëhet më vështirë, muskujt duan kohën e vetë që të arrin të japin atë formën, lojtarët, është shumë periudhë delikate, besoj, ky fillim. Realisht dhe me thanë, mas një periudhë ka që gjatë pushimi, do jetë shumë e vështirë për basketbolistët që të rikthehen në formën e tyre fizike të më parshme. Pavarësisht se shumica lojtarëve kanë bërë shërbime, po loja është ajo, domethënë, që lojtarët japin maksimumin, loja është që tregon vlerat e një lojtari realisht. Shumë lojtarë kanë lëviz për në Kosovë, një pjesë e mirë, po themi ne, e përfaqësuesit të Shqipërisë, një pjesë tjetër luajnë në Itali apo në Greqi. Më vështira do jetë për ato lojtarë cilët nuk kanë qenë të angazhuar me asnjë ekip gjatë kësaj periudhe. Megjithatë, në qoftë se lojtarët të cilët nuk kanë qenë të angazhuar gjatë kësaj kohe, stërvita ka qenë në rregull, mendoj që adaptimi me lojën apo me të luajturit në kampionat, domethënë, do jetë pak më i lehtë. Cilët lojtarë do të grumbullosh për aktivitetet e radhës, cilët janë të privilegjuarit? Sigurisht që është një listë për 18 lojtarë, cilun në kam 3 javë që e kam 2 javë falë që e kam dërzu në federatë. Shumica janë lojtarë që momentalisht aktivizojnë në Kosovë, Itali dhe në Greqi, po atëshim ka dhe lojtarë cilët nuk janë të aktivizu në asë një ekip, por që kam qenë pjesë e ekipit kombëtarë edhe në grumullimin e fundit. Në këtë moment, a ndodhesh në një pozicion të vështirë duke qenë se shumë lojtarë të cilët janë pjesë e kombëtares luajnë në kampionatin shqiptar të basketbollit? Është aty që thashë më përpara, domethënë, shumë e vështirë që këto lojtarë të futen me lutje dhe të japin maksimumin e tyre me kombëtarën, duke qenë se edhe niveli kombëtares, po themi ne, apo ndeshjet në kombëtare kanë ato emocione vet, kanë ato vështirësinë vet. Është shumë e vështirë. Po, falë Zotit, kemi lojtarë cilët janë aktivizuar në Kosovë, në Itali apo në Greqi, cilët janë përthama e ekipit kombëtar për të aktivitet të radhë që kemi kombëtarën. Dhe një pjesë tjetër që janë në Shqipëri dhe që kanë bërë shërbime, normalisht do i bashkangjiten këtij grupi, por pastaj minutazhi i luajturit do shifet edhe gjatë shërbimit që do kemi me grumbullimin në radhës dhe pastaj do shohim step by step. Zoti Bilali, do ketë rrisi në këtë grumbullim, mund azbulosh emër në një emër që pritet të i bashkohet rrisht as kombëtares, ose rikthime? Shiko, e përgjithshmja është, baza është gjithmonë, unë i besoj gjithmonë aty në lojtarë cilët deri tash kanë performuar shumë mirë me ekipin kombëtar, nuk ka emra të ri, kam ftu 2 çuna të ri nga Greqia, sepse kam vënë re që kanë luajtur shumë mirë këtë vit në Greqi, Zoj Kaco dhe Haruni, cilët janë përgjigjës ftesës pozitivisht, shohim dashi se si do lidhen me grupin. Ndërkohë flasim pak për turneun në Kipro, ndeshja e parë është me Kipron, e vlefshme për raundin e parë kualifikues për botërorin e 2023-shit. Ç'më na thuash për këtë takim? Si po përgatitet? Ndeshja me Kipron është ndeshja që ne synojmë të fitojmë realisht. Është ndeshjen e parë kemi fituar në Pallatin e Sportit Mitaj Zhoga në Durrës. Ekipi i Kipros ka lojtar, të paktën në sfumi, dim që ka marrë ca lojtar tri për t'i promovu, lojtar cilët janë shumë të mirë. Performanca e Kipros në nëntor ishte shumë e mirë, krahasimisht me performancën e ekipit shqiptar, duke qenë se edhe Kipri vazhdon të luajë kampionatin, vazhdojnë lojtarët të jenë aktiv. Synimi jonë është që të kapim ndeshjen me Kiprin, patyshim, po të shohim gjithmonë se si do i përshtasin lojtarët me përgatitjen e tyre fizike, me kundërshtarin,
mënyrë që pse jo të marrim një rezultat pozitiv ndaj Kipros. Ndërkohë kemi edhe një ndeshje tjetër të vështirë po në Kipro, përballë një rivali tjetër. Po, është ndeshja me Bielorusin. Bielorusia është ekipi më i mirë i grupit, ekipi i cili nuk ka asnjë humje. Ekipi i cili në përbërjen e vet ka 11 lojtarë të Timonskit të Minskut, ekipi i cili luajnë në EuroCup Challenge, domethënë është një ekip me përgatitje shumë të lartë fizike, tekniko-taktike dhe ndeshja me Bielorusin mund të them që do testohen gjithë lojtarët edhe thjesht jetë më tepër për eksperiencë. Por synimi jonë është që të mundim Çiprën. Shkurtimisht edhe njëherë një koment për rikthimin e kampionatit shqiptar, sa e vështirë do jetë për skuadra të rikthehen në aktivitet dhe a do ketë diferencë të konsiderueshme me një sezon më parë, pra me një vit më parë kur ishin në aktivitet dhe kampionati luaj normalisht? Në lidhje me rifillimin, unë e thash pak më parë, do jetë shumë e vështirë. E para punës nuk ka akoma, ose më mirë thanë, e Federata Shqiptare Basketbollit të nxjerrë një formulë kampionati, me sa neshe të luhet, me sa faza të luhet. Duhet me ditë sa kohë do kenë ekipet për të përgatitë për blerjet e lojtarëve, për përfaqësimin sa më dinjitos të tyre në kampionat. Pastaj pjesa tjetër është a do marrin pjesë këtë vit në ligën unike apo jo, me cilën u trumbetuan më të madhe dhe u miratuan nga kryeministri. Po në të njëjtën kohë Zoti Bilali Kosova, për të kujtuar në intervistë Skype në Sport Magazin, presidenti Ponari deklaroi që ka nisur negociatat për të filluar liga unike me Federatën e Kosovës. Është një kompeticion shumë ajo është miratume dhe Ponari mund ta ketane dhe shumë mirë, shumë drejt, por tan që është që ekipet shqiptare do duan shumë kohë për të përgatit, për të marrë lojtarë cilësor ashtu siç kanë Kosova. Sepse mos harrojmë që Kosova këtë javë luan javën 20 kampionatit. Ne kemi një vit pa lujt, edhe do jetë shumë e vështirë, si për presidentin e ekipeve, si për trajnerët, si për lojtarët, të cilët do kenë një dinamik shumë të madhe nëse të luhet edhe në kampionatin shqiptar, edhe në ligën unike. Megjithatë, prandaj thashë se duhet pa formula e kampionatit, se si e ka menduar federata, si do zhvillohet, sa kohë do kenë ekipet për të përgatitur. Dhe pastaj duhet parë, në qovë se ekipet do kenë vetëm 2 javë për të përgatit, do jetë shumë e vështirë. Qovë se di keni muaj, okej, mund të ketë diçka, por një muaj është shumë, sepse pastaj kemi zgjedhjet para, së zgjatet kampionati, ka një mori çështjesh e gjëra të cilat janë kundra, është në kohë po flasim. Zoti Bilali, kemi pritur në fund të intervistës, ju falenderoj dhe ju uroj suksesa me ekipin kombëtar në 2 ndeshjet e rëndësishme. Faleminderit ju dhe suksese.